Nuk ka qenë më të si rubrik, sepse po mundohemi që çdoja me ju sjell materiale interesante dhe jo vetëm për personazhe që kanë të bëjnë për jetë private, por edhe profesionale. E në vazhdim me ndimi vlavshëm i shtetarit, vjen të kju për mes Vox Pop. Big Brother VIP Albania dhe Kosova janë formate argëtuese që marrin miliona shikime, mijëra pëlqime e qindra komente. Këto emisione kapin audiencë të madhe, por dhe fitimin e kanë të sigurt. Personazhet që dalin nga këto programe marrin famë të menjëhershme. Në Zoom në rubrikën Vox Pop do t'i pyet qytetarët, a do t'a shikojnë Bigun e Kosovës dhe atë Shqipërisë. I ndjeki mendimet e tyre. Valla, me nëjë që jo. Sa? Nuk i përcjellë se është koni erë me diçka tjetër më morë më atë mesme dhe në menaj që nuk është e duhur për me përcjellë Big Brother. Nuk kemi në gjojë të asaj. Nuk e shikone? Ja, ja, ja. Ja. Mosha dhe së në lejët. Jo. Sa? Nuk më pëlqen. Po ty? Jo. Asë nuk e ke po avitën e kalu? Jo. A do t'a shikoni Big Brother si vjen? Jemi pak përgut, falënderit. Po ani, besoj që po jo. Unë jam kujtim Verbovçi. Vjeti kam 22 vjet, 22. Unë jam pak me epileptik. Më është du me full, me krejt, edhe me qushit mesaz, të krejt portalet, po du me... Po du më morë dikush punë, vetë jam e epilepsi, vesh kërkush po më merë punë, kërkush. Ju lutëm, pje u thiri krejt Okej, njëzë, në gjojnë në i punë, të lutëm. Për e për e a thera e kërminishtet Albin Kurtit, ose presidente, si Vjorti Osmani, si shumë respektoj që është presidente, të i për shumë, nëse ka mund që dikush unë i mu më gjithë një punë pa tjetër. A më i më të përqafu? Po, më të me epilepsi. Më të të sënë, Qitë të nëjë... Të premtoj që ko me bo maksimumin më të ndimu. Nuk po të sigurojni që në përqen, po të pa mundur. Ok, vesh, ljumë nga qitë lajmë, më shumë shumë diçka kërë, vesh, diçka mi, vesh, më një mu të gjinjë më ditë një punë. Kështë këtë mija në përpuna, këfë që në për ishtarana, hotele, këtën, vetë, babi jam është me depresion, unë jam e epilepsi, mami është, në kurirë rrugën e kondicionit 50 euro. Vish, për seksi e kam pak kusht të kësia, që jam e epilepsi, po ma shkirin drejtat, që nuk po më marrin kërkush në punë. Ku për ka dhe që jam e epilepsi, po më largëtin, po më largohen, përre, a sostini nuk kam, a shuk, a shuqe, po më largohen, po e lutna, që të përtaj, shkuni diçka mirë, jam shumë shkuni diçka, atin kec, të lutem. Po më rëshem e zem të prit? Me qafa, koko. A i den personajët që kanë me marrë pjesë? Jo, bashkë jo, da. Do paka shumë për flitet, po bashkë se i gortë, nuk pëdim. Nuk është diçka që ka sjellë mirësi.